Fillimi i artit është i afërm jetës. Kjo thënie i ripërshtat 5 artistëve të rinj të skulpturës, të cilët materializojnë ëndrat e tyre, nisur 5 vite më parë në Universitetin e Arteve. Të shoh në shenja optimizmi. Ke një shteg ku do shkosh? Jo, shkon nuk kam. Vetëm brenda apo jashtë? Të zgjidhja. Po nuk kam dëshirë të iki nga vendi im pa bërë diçka këtu. Dilema dhe nesërmja është preokupimi i tyre pas mbylljes së këtij cikli shkollor. Dëshuria për artin i bën të jenë optimist, edhe pse janë të vetëdijshëm për vështirësitë dhe hapësirat në art. Sigurisht që ka dilema të mëdha, do të thonë kanë qenë për çdo artist në historinë e artit, por që unë mendoj që nëse beson te puna jote dhe dashuron vërtet atë që bën, nuk ka rëndësi se sa vështirë do jetë, mjafton që ti çdo ditë do kesh një hapësirë ku mund të bësh atë gjën që ti e sheh si mision dhe ajo jep kuptim jetës tënde dhe ekzistencës. Henry Mimani, nga hapësira ku prezanton materializimin e ëndrës përmes bukurisë së dy xhirafave, nuk mund të harroj profesorin e tij, Arben Bajun, i cili ndroi jetë një vit më parë nga COVID-19. Unë jam marrë me sportin shumë vjet, edhe e lash mbas dorë skulpturën, dhe i ka qenë kryesori që më futi prapë në rrugën e skulpturës. Nga mbajtur shumë afër, ka qenë një humbje madhe, sidomos për shokët e ti, po edhe për artin shqiptar. Kam punuar gati një vit e gjysmë, dy vjet, për Sorbenin, ka qenë një eksperiencë shumë e mirë, për mua si artist i ri, se janë eksperiencë që merr deri diku të gatshme, ai ambienti kulturor ku rri, bisedat mbas punës, dashuria për artin kryesore. Nga ana tjetër, me lot në sy, ai kujton edhe mesazhin e dhënë prej tij përmes figurës së kalit. Puna fundit që kam bërë studio ka qenë kali. Ka qenë direkt puna mbas vdekjes Pegasus, ka pas një punë profesor Beni për ekspozitën e fundit. Edhe qelloi si rasti, biles më tha kam nisë me njëtën armaturë kalin. Edhe më tha, unë bërë kalin vdekë, ti bëjë rinjallën. Edhe më kanë gjesë një loj mesajë. Edhe shë vërtet kështë për të është. Edi Bala ka gdhëndur 7 mëkatet vdekje prurëse. Nuk të dhomë, gjithë shka nisur nga vetja ti. Ky është personazhi i 7 mëkateve vdekje prurëse. Është i trajtuar në atë mënyrë që duket si e donuar nga shoqëria. Duke qenë se edhe kockat janë dhe një simbol i skaluarës, pra i ekzistencës së kaluar, dhe simbol i të vdekshmes. Besoj që është për mirë aty pavarësisht se sjell dhe një lloj agresiviteti, duke qenë se duket sikur po e sulmojnë dhe po e kafshojnë, është edhe në simbolin e torturës. Sigurisht nga vetja ime dhe kërkime, po, nga e brëndshmja ime. Në thelb, në vetvete, pa ekzagjerime nuk janë mëkate. Pra, kur fillon të egzagjerohet, aty shkon diri në penges për udhtim të qartë. Ndërsa Egi Xheria, me tempullin e të pandërgjeshmes, transmeton 26 vite të jetës së ti. Kjo do jetë një punë që do jetoj me mua, do më thëmë. Do jetë një punë që do jetoj me mua, sepse ka diçka. Puna e fundit e studimeve është ajo që të shoqëron për gjatë gjithë jetës, se ti vazhdimisht është fiks. Edhe kjo është hije ime. Edhe është gjithë ky rrugtimi, domethënë, gjatë gjithë këtyre viteve. Po deri tani po. Para gjykimin, Kristi Kapja e transmeton me veprën pasqyrimi vetvetes. Duart janë të vendosura në një blok, kompozuar në rreshta, duke ruajtur një rend ushtarësh. Në brendësi të pëllëmbës janë vendosur pasqyra në formë rrethi, gjesti që duart tregojnë nën kupton stop para gjykimit.